Dore po thua. Po, sepse në bazë të vendimit gjykatës kushtetuese ne kishim listat e hapura. Po. Duke pas konsiderat që Shqipëria është një ambient i tillë dhe fushata midis kandidatëve është shumë herë më e ashpër, është dhe shumë herë më direkte me qytetarin shqiptar. Fushata që do bëni kandidatët në mënyrë të drejtë për drejtë dhe për emrin individual të tyre, atëre do të bënte të mundur parandalimin e shumë prej këtyre fenomenëve. Sepse kandidatët do ishin më shumë të interesuar. Po pse se bëri opozita këtë, Seva? Për interes të 10 personave dhe të Sali Berishës. Sepse Sali Berisha do një grup të unifikuar nuk ka rëndësi për të fituar zgjedhjet, nuk do të fitojë. Se çum janë ata që mendojnë se s'ka mundur të fitojë zgjedhjet. Jo, ishte e hapur lista. Lista ishte e hapur. Me vendim gjykatës kushtetuese mjaftonte mos votonin. Mos votonin asnjë propozim Partisë Socialiste në Komisionin Reformës Zgjedhore ose në Parlament, kur erdhi për ndryshimin e kodit, mos ta votonin, nuk e bënte Partia Socialiste 84 vota dhe ishin listat e hapura. Qartë. Dhe në këtë moment kishte 36 kandidatë në qarkun e Tiranës, të 36 kandidatë do punonin për veten e tyre, me votuari hynte në listë. Me ndryshimin që bën, ta i garantuan Sali Berishës opozit gjatë, por me një grup të në një grup solid deputetesh prej 35-40 deputetesh, të cilët ai do t'i ketë aty në uniform dhe do t'i ketë në zbatim të urdhrave të tij politik. Gjithashtu dhe ata personat që ideuan këtë skemë, e cila është nga më të tmerrshme që është bërë në reformën zgjedhore, domethënë pavarësisht ne e kemi xhbër ndryshimet kushtetuese të 2020-s për listat hapura, e kemi xhbër praktikisht. Është që disa prej deputetëve edhe figurave qendrore Partisë Demokratike do kenë sigurt vendin deputet edhe nuk do përballen me vlerësimin e qytetarëve. Se është më rënd akoma sepse ata nuk do përballen as me votën parapëlqyese të qytetarëve. Qartë. Edhe kjo është problemi më i madh që ka sot opozita. Përveç se nuk ka mundësi të përballet me kundërshtarët e Partisë Socialiste, sepse lufta me ata do ta ketë. Do të përballen me ata për t'i treguar qytetarëve shqiptar që janë alternativë. Ata vendosen për të fshehur në zgjedhje. Edhe për mos dalë përballë qytetarëve shqiptar. Kjo është më problemi më i madh që shohun në zgjedhje.